Bashkim, ullat zonë... Atë në mirë, atë në mirë. Ullë zonë e shpisë poshë. Së përë të shikë shumë në që. Atë në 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 shikë shumë në Oh, vajza është mirë, vetëm vajza. Po, vajza mirë, është. Po, ka njësh, ka njësh, të shkofshë. On duhet shitë një llum. Ti keni më të skuqur në atë mali nuk mrin kok. Te shtëpia nuk do hyn, te shtëpia nuk do hyn kush era. Do pastor nuk do hyn kush. Marrin punë policia, marrin punë tani institucionet më mbrapa. Marrin grupin hetimorin policisë punë, pastaj, mas prek një vendin ngjarje. Të rrujt vendin ngjarje në një moment. Zonjën sistemoj diku sa për të qetësu edhe... Zonjën e kam pushin. Pa, pa. Burin e kotë maru. He? Burin e kotë maru. Se ka për asë i qa. Pjesh kanë halë e mi qu pak në me fjetë dhe ditë. Da që kështë rëbimeve të shkët futët pas të marrën policia të regulojtë sa sistemoj njerë zonën atje. Pas e të rëbë të shkët tjerë. Boja la një adrese, ka dhe plokën me nonën e burit e ka... Mund të sistemojmë të ambjendet e që ta konfliktet e shkollave, të japim një dhe. Nona bëshurti është pesheu. Kale nona bëshurti. Në të janë ditë smurështë. Kemi ambjendet të konfliktet. Kemi ambjente të kombikët. E ko, vjetë dhe vlaj, dhe vlaj. Sistemojnë edhe më thoni mu, pas taj do të vazhdojnë pjerët. Do të qikojmë që a mund të bëjmë shpejtë, mos këtë i mërë. E ku për të resi si ko kërë? Një gjoli, i kërë ko që i për shpjetë, mi gjitë. Kojë tima është shoku jona e është. Atër dhe, një gjoli, i lumë të ti gjoli. Së delë në me të. E gjoli, i këtë të në meritet një gjoli, si e kojmë në një gjoli.